إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده وحبيبه ورسوله لفظ يشتتر بر الله سبحانه وتعالى الحمد لله صلواتت يا جيم سلام تداشو لتون محمد عليه الصلاة والسلام i cili mas miri na ka këshillu dhe mas miri aje ka të rasu këtë rrugë gjennetit edhe na ka të regua se si hinhet në gjennet i ka dhonë i metit këshilla që kanë të qëndrojnë dhe të japin mrekullit e tyre deri ditën e gjykimit Alhamdulillah Allahu që në ka udhëzu, velhamdulillah që në ka udhëzu, s'ka kush që në humbën. Allahu në rujtë që në ka humbë me veprat liga, kush e bjerë në dinë veç Zotit. Allahu ju zoft të gjithë. Edhe neve në bëmftë sebep me ju zu tjerët. Se duhet dikush mu bo sebep. Edhe ti duhet më bo sebep për vllahun, për motrën, për babën, për agjen, për farefisin tank, edhe për rrethin ku jetojsh, edhe për shoqërinë ku po jetojmë. Mi treguar njerëzimit a është ma mirë me konë rrugë drejt, a në rrugë të shtremt. A me konë veprat liga, si alkoholi, droga, kurvnia, kamata, apo halali. Mi treguar njerëzimit. Mëzdvinje dita e gjykimit për ty e për muhe, me met, goj hapur, pa përgjigje nëse të thotë robi Zotit, pse kure ke ditë, së më ke kalzu. A dini sa njeri zdim, sa dush. Me gjuhë deklarojmë atë shka Allahu është një, i pa shoqë. Edhe me shpirt e me zemër kështu e besem. Dhe se Muhamedi a.s. është profet i fundit, i dërguar i fundit për janës Allah Gjellë Gjellalu dhe është halka e fundit që mbyllën dy skenjet e s'ka masti i pejgamber. Mjerëst kanë mashtrua njerëz në përbot. Edhe sot mashtrojnë. Sikur që kanë mashtrua. 100 milion shijat janë. 100 milion e bënë marki më shumë. Ketë e kajnë për Muharrem, e qajnë, e rrihen me zingjira, e vajnë, e bajnë. I kini pane për televizorit, ashtë një tube full e kini me kësi belava. Shka bani për e kajnë pëse o myti mamë Huseini? Sa këtimi Zotit o myti, shka pëse o myti? Mas 1400 vjetëve në me kajtë pëse o mytë një. Kanë mytë Zekërin e kanë mytë. Jahjen e kanë mytë. Pejgamberin e kanë batën tëtë. Ymerin e kanë mytë. Osmanin e kanë mytë. Alin e kanë mytë. Babën e Hysenit. Edhe Hasanin, vlajnë e Hysenit. Atë janë isim në me kapë se i kanë mytë njërdit e të rehim me zingjira. Qështu bojnë halkit? Mashtrojnë njerëzimin me qësifar, mi majtë nën presion psikologjik të hidrimit, mërzis. Si të kajmë në është ka bëndë, ka një gjithë ditë, shka bëndë. Pejgamberët Allahut bëni Israel t'i kanë mëtë, që na të kajmë në për pejgamberët, pejgamberët jënë matë mirë, kretë jënë matë mirë, se Ebu Bekri, se Omeri, se Osmani, se Alia, se Hasani, se Hyseni. Sepse pejgamberët janë më të mirat krijesa.
Allahu Gjelle Gjelaluhu inshallah s'na mashtron me ranë grackat mashtruzve. Sikur këtu të na që kanë ranë grackat mashtruzve të magjistarve. Hejmalia Gjive. Hejmalia shkene shkrujt. Po martohet njeri mu po mpyten. Po martohet e mu po mpyten telefon. Kështu mu po në ftyrë për vjen marë se më speqertoj dhe nisen e po mpyten telefon. Kam mi bre kur të martohet një farë Gjive, një farë Gjive. Shka më dhe e Gjive, më kështë spedia, ditë të kalë të shosh ka ka ma shumë të ajtë. Po që e kërë të martohësht, po dash ka një farë Gjive. Fjale është, ka dhe një shejton, ne më në të hoxallëkit, se ka që si mashtru sa dush, kishe me Gjive ruhet prej magjis, prej sihirit, që farë shejton lëki. Këto në i hoxë, banë me në i dreqë. Allah i në rujtë. Ka vu shalin e hoxës dhe po mashtronë. Në Shqipni i pikëqyri, pse ju thash bektashi i një bëk, të shka kjo bektashi? E, kartë, në fja jonë është bektashjane. Që të shmashtrohet poplin i herë, në fillim të një do të kalzej, shka kam njetë sot mi u kalzej juve, që mu zbim gratës këtë mashtrimeve. E qysh, e, kartë api Turqis, atë herë moti, moti, para 800 vjetë, veli bektashia. Veli bektashia. Edhe, na jemi, veli bektashi që si musliman. Pa ja kon pejgambera, a i s'pëdi ma matë tje, qyra të matë tje s'pëdi me fshi. Hiq, ve që katë, me hip malë të morit atë në altë. Edhe që ka për thejnë Shqipnia lit me tekstin e bukur, gjonë Shqipë ata renën me kalëzu e Shqip bukur, të ushë buku sa një poka, piligrinajji, kur pjanisin me theksu e piligrinajji mbi malin të morit. E pëpyti një plak, kjo kaqë kështu, kaqë kështu, kaj, kur po ta hjeshon piligrinajin e malit të mosh. Gjahiljeti që shtu është. I që më zbu që ditë, më më trojët tona kja. E pëtham, psa mas Muhammedit ka pe i gamere dhe një veli bektashia, jo, a i s'po di ma kur gjojnë, ma për të tje qëran është. Ve që kaqë? Kështu më ashtrohet i meti janë, Allah ju shtëpëtoft juve familjet e juja, ama ju që po më ngoni këtu, ju bartë një këtë mesaj, ju që përmëngoni mua, bartë një mesajin, a kini artë të s'kini pas ku me shku, ndështë, a që këmë të jeni ma Allah. Si të kini artë ashtë u kote kini, ama si të kini artë me marni mesaj, kini me bartë me izëm të Allahot subhanahu ta'ala, se gjuna me leon ato, me jetu me pa argument. Pa argument, apo njeri, si kur natën, më s'bidhe e zdritat e makines. Pse? Se pa hargjohet akumulatori. Ja Rabbi, ja Allah. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kër i këshillon të sahabët, na kemi pas diku, mbi një muje gjysë, mbi 5-6 ligjerata me juve, me këshiloj miku i im, me këshiloj miku i im, e 5 ta është e fundit. Dhe të vazhdojmë, me këshiloj miku i im, qëka të ka këshilu miku i jytë? Kush është miku i jytë? Ebu Dherr el-Ghifari, radiallahu anhu, ka thonë, me këshiloj miku i im, Resulullahi. Pra miku janë, i dashmi janë, i dërguar i Allahut, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi këtu, ka bo si kur një bashkëpunim me sahabët që ta që do të kalëzëj. Amne që ta, për donë që ta. Transmetohet në hadith një grue, kur po hinka në gjenet, i pari janështë Resulullahi që do të qahët toka prej për ta, i pari. Të parët janë ymeti Muhammed që do të him në gjenet. Të parët prej ketë, popujve tjerë, kombëve paraneve që kanë kalu. Po, po i bëhat gush më ndërë gjenetit një grua Resulullahit. Më ndërë gjenetit një femën. Kush jeti, tha unë e jem, non e jetimave. Pse po më bëhat kalabalët këtu? Tha se në këthonë në dynja ti, unë edhe ai që e ruën jetimin, është bashkë me mu në gjenet. E po du bashkë me ty me në gjenet. A për këptonim?
Resulullahi me sahabët, me shok të vetë, një bashkëpunim ka bon. Që të sot që do të tregojmë, për mu relaksua ju, për mu knaqë, jo vetëm po për me kuptua mirë fjalët që po tregoj, une nesër tri avë isha të një doktor në Prishtinë, nesër tri avë bon. Për halin tim, që qëtun që përri ulletun, s'kisha nejtë pi, ullet isha në qanë, në kamë isha që më fungullë. E më tha mjeku, ne dhe të bëjmë një bashkëpunim me ti. Qëfar ka më bëjmë bashkëpunim me Prishtinë në prezent? Qëka dhe të bëjmë bashkëpunim? Dhe të bëjmë një bashkëpunim, dhe t'jesh me sabër, dhe të sakrifikojsh sabër, sakrific, durim dhe të bënsh, edhe vazhdimësi. Unë juve për ju marë si shembl këte, ha? Tha, shka të t'japun në terapi, ki me ju majtë. E shqyqyrë, tha, që s'ke hinë operacion, se kur gjonë s'kish bo më gjatë kilët mave. Tha, Zotje ka falë një zemër për një mësën, tha, aje zemër a jetë po punon për dy mësën, tha, se ti 120 kilë dy mësën je. Me të këshirë për në alëcis, në zemra për një njeri punon, jo për dy. A një shka dhe të bëjmë? E, dhe t'jeshtë a i disciplinua me mua, dhe ama dhe të bashkëpunojmë. A, doktori po më lypë mu bashkëpunim. Vëllahin këto për ju të regoj juve, dhe unë kam hinë atë farë, kalasekin shinat e mjekësis, dhe më thamë, për me ullë vetin prej peshës, apo në diabet, në që shpethen kësaj tjetërës fjallë. Në dietë, pëse për të arrujtë shnetin temë, ngo pejgamberi i sahabëve që ka për ju lypë në bashkëpunim, që to në kemi fjallën. Unë këto ja u kalzove halin temë, për me kuptua ju, pejgamberi që farë bashkëpunim për ju lypë sahabëve. Hadithin po e transmiton, Ubade ibn Samit, Ubade ibn Samit, pëthët, radiallahu anhu, kale Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë pejgamberi, mi jep një bashkëpunimi ju mua, shiko që farë bashkëpunimi për ju lipë, mi siguroni 6 gjëra ju, mua, unë ju siguroj hyrje në gjenet. Mi siguroni ju 6 sene, unë ju siguroj gjenetin. Një tjetër sahabi për thët, ja Resulullah, ka pyt, shka donë ti ma shumë, ka thonë ty Resulullah dhe du gjenetin me hinë gjenet. Gjenet po do me hinë. Tha gjenet po do me hinë po. Mnimo, tha ani pra, mnimo me të shtinë gjenet ti. Ha, shka me të nimu, tha unë ja Resulullah me pështimu në gjenet. Sa jo së ndorë të pejgamberit, është ndorë të Allahot. Tha bënë sejgjë dhe shumë Zotit, namazin pra, mësele. Sejgjë dhe Zotit, namazin mësele. Sepse namazi e para ve për që do të gjykohet namazi, është ditën e gjykimit. Si të letohet puna me namaz me robin, këto qerat vepra, si on zeqati, agjerimi, haqëleki, këto jenë e para, a more notën kaluse për namaz, po, këto qerat ma letështë. Allahu në dhashtë kaluse të gjitha, insha Allahu ta'ala. Tha, mjep një muën në bashkëpunim 6 gjëra, unë për ju sigurë juve gjenetin. E para, të leta jënë vëllahi me shikua. E para, së duku i dha adethëtëm, kur të folni, kur mës reni. A u zamet mës me rrenja? Pse për rrenjsh? A është zamet me bo një pun të ronë, një pun të madhe që zbarët, a më mës me rrenjë, sa zamet, së rrenjë, shajtë. Ose duku, i dhe haddethëtum, kër të folni, kur mës rreni? Alhamdulillah, mës rrenjë kur. Pse mës me rrenë, të është mja gjeti letin, pse? Smujen, virusin, pse mës me rrenë?
Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inel kadhiba yahdi ila an-nar. Sepse rana të çon në xhehenem. Po thot hadithi më i gjatë, wa ma zalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba indallahi kadhaba. Vazhdon robi të gënjej, të ren deri sa të regjistrohet te Zoti renatar. O in el kedhibe jehdi ile el fujur, që në gjëna, o in el fujure jehdi ile nar, shko ishtë në gjëhnem në rena, pra ka virusin pëse mës me re, e para, në bashkëpunim me Resulullahin, për me ta siguruen gjenetin, mi banë këto 4-5 dokumenta ti, unë të boj vizen për Schengen. Dhe ti shka bënsh, i marrë shkreta, edhe që si e të kondë në punë, sa ki e rogën me rene, a bësh dhe një që shtu, e dini e që shi boni. Filoni ka firmën, ta bërë në mën tëndë, kishe jeti aty, kishe rogën që ka që ke marë, kishe një që shtu, e u bënë edhe një dokument të i pa konë punë heqë. E pa më pyët njeri me rene, a bënë me marë vizën. E unë mi thonë po, a? A bënë mi thonë unë e po? Mëstaj e më kërbi thonë jo, a i mëstaj parë si e tohët, po unë për halë, për nevoj, kam. Më sikur t'i kujnë mi thonë, halal e ki i rakim, se t'i këke i smund, pipa kalkojnë. E stakë për Allah. Unë po dhe të kam për gjendjen te, me se po du me dalë me punua, e kam për dhe me këmë, halal me re. Reni, se halal është. A qështu në musliman të kemi, ja? Në kërkan zëmën me re. E para kjo. E dyta, aufu i dha vaatum, qka të premtoni, në rejnin bes. Ke premtu takimin, rejnin bes, deli atë ku i këtanë për takom. Ke premtu shit blerjen, rrinë besë. Ke premtu mi dhonë ndimën, rrinë besë. Qka ke premtu, rrinë besë, më së boni pa besë. Zaten musliman edhe i pa besë. E dyta. E para, më së më rrenë. E dyta, më nëjtë në besë. Këshyre e treta. Edhe runi e manitë. E treta, me rujt e manet. Ta da dikush një manet me rujt, ti do është mja rujt atë manet. Qka dhe qoftë? Qka dhe qoftë? E manet mundet me konë. Ari, lek, euro, armën, shpatën, shpijin. Mes me të rathuën e manet. Unë e di të na shqiptarët për arsye se kemi qenë popull i shkelun, manën me në të jutritë, edhe dini situatën e popullit tonë që shkajtua. E kalon e manet gruën në shpite baba, ose dhe të vlau e manet. Edhe ka shku më përtu. E në manet, e gishtën në shpite, dhe si me kanë, gjukatë, së ose më kondër. Kujdes, u bonë, tri, e para, më së më rrenë, e dyta, cila ke e dyta arruët? Besë më dhonë edhe me më konë besë. Ti u kalëzoj këte besa, sahabët që janë kanë në besë dhanje. Në kotë Ymerit, transmetohet në kohën e Hazretu Ymerit, ishë bo një vrasje, një mbytje. E kishë mbyt një një qetrin. Edhe Ymeri, jo kanë shumë burri drejt, Hazreti Ymeri. E dishë sa kanë Hazreti Ymeri i drejt. Prej drejtsis Ymerit, radiallahu ta'ala, anu prej drejtsis ti, as truproja, as kur gjonë s'ka pas khalife. Kua, nëjë,
Ka ne gjatë ditës nërhijet një pëmës. Palët aty mardë mu ankua, s'ka pas as palat, as klima, as sekretara, as shërbëtora, as automjete. A më drejtë si janë vend, na këtu tash me klima, e me sekretara, e me prekurora, e me advokata, e me... Me rena! Unë u bëllafaqova një 4 vjetë me gjyqin, që shë di një vetë, 13 seance e më ka në gjyqin. E për thëmë advokatit, u bo rahmetli tash Bajram Tmava, ka vdek vjetë, masi u liruëm na, i erdhë vdekja ti. Thash, baca advokat, he. Thash, që ka boni unë njeri nëse e mytë qetrin? Thoni se ka mytë. Qysh po rreni ju? Se avokati shka bonë, se ka mytë, s'ka pas qëllim për me mytë, ka pas shtremat kështu armën, e ka qëllu drejtë, e kështu në kohë, thash, le, se ka mytë e ka mytë, alë, mas janë zja një fundit, thash, në hakim i vërros, ato, ka vdekaj. Shka mi bëtë, thash, kriminelit, ati vrasësit. E unë e zunë angusht. Dhe vëllaj, dalim për shpis, kur dalë e zotë, ligjin për që e në vend, tha unë. E më ligjin e kuj, ligjin e njerëzve. Ligjë që me rena për jetoj, më vlazni, me dalavere. E gjdo popull, gjdo shtetë, gjdo imperatorie madhe që jeton me rena bjerë. Qare se ki para, Allah i në rujtë. Ngo i meri që ka pëndot, të i meri, radiallahu në, merë në modelin, model të mirë merë. Pse me marë model të keqë, na? Modeli i keqë, s'ka të dushë e ki modelin e keqë. A mu modelin e mirë, shumë zore ki me zgjedhë ku anështë. U bo një vrasje, u gjetë personi, vrasësi. Në pru i meri, se i meri e ka formue shtetin e fortë shumë. E ka formue burgun, e ka formue policinë, sigurinë, e ka formue... Sigurin e fëmijëve, ka formue shtojcet e fëmijëve, i ka formue... Ymeri është pitëparve në bot, jo në Arabie, në bot, që ju ka vun femneve që lindin dhurata, që ju ka vun e vladve shtesa për mikqyrë, cikur që janë disa vende tash. Radiallahu anhu, Allah i razikov me Ymerin edhe me ashabët e Ymerit, e ashab të Resulullahit e qoftë razi i knaqër edhe dajneve, ja rëbër alemin. E zuna tonë tha, ti ke mëjtë filanin po, i prunë dy djemë të filanit që ja ka mëjtë babën. Që ja ka mëjtë babën. Qëka dhe të bëjmë, ky që ka mëjtë po lypë tre ditë a fatë pushimi, të shkoj të shpia atje, t'ju siguroj e vlad vetë ushqibë, për shka ka nevoj, t'ju siguroj e diçka, e mas tre ditve me ardhë. E kur t'vjen mas tre ditve, dy variante, ja ja falin, ja ekzekutohet. Qështë e ka vra e vrasit? Ligjën është ashtu, është gjyqi ekzekutus, është organi ekzekutus. Në mesin e që aty në këtu e në konë të u bo mahabetin, i katër ti po njën. Tha ti tre ditë që po i lipa fatë me shku e më ardhë. Kush merë siguri për ty që vishë? Qohët njëni për aty në prezent, thët unë e marë këtë punë, në emanet në besë, nëse zvjenaj, unë e rikërshë. Kjo shumë punë madhe, të zhej me mytë, ti me hinë ta besnik. Dhe, masi ti pa hinë shtë, a veqyre ekzekutohesh. E di, tha këtë punë që ekzekutohë. Shkoja i personi. Mas tri dite, djemë të dvramit erdhen, i meri aty, këshili ekzekutiva aty, organi ekzekutiva aty, edhe ky që ka marrë besë që unë vi nësë ajë zvjen, aty ka ardhë. Tu prit, ajë që ka mytë po vanohet. Ajë po vanohet, e nësë ajë vanohet, kush ekzekutohet? Ky që ka marrë për sigur.
Regulo, kjo ligj, nuk vanoj edhe pak erdhja i personi. I meri po e pyt, o filan, pse erdhe, as more vendim me ik se do të ekzekutohesh? Tha vallahi shpet, shpet, na ka vdek Resulullah. Martur prej ti, ta thej besen i pari unë. A kuptuat që do? Mërdi turp prej ti, se shpet nga ka vdek, e sa ka vdek nga meni rendit bohëm dalavergji i sahabët. Ju këthy i meri këti që ka marrë besen për ta. A e njohisht të? Tha jo se njohisht. Po pse morë tha ti sigurim, tha ti me dalë tu. Tha vallaj turp mërdi me kanë nga qaqët pa bes. Ka shkuaj, unë e marrë për sipër. Metën pa mend, atëherë dy djemët e babës edhe na thajmë për hirtë Allahit, për shpirtin e babës, po ja falim, mës të bohëm se shpet, shpet në ka vdek Resulullahi, mës të bohëm akmarës, po të bohëm falës, se falja është ma për para se akmarja. Këshirë sahabët që falim kona, ko modeli janë sot? Jo i fundit modeli, i fillimit ku është besnikria, krenaria jonë bes. Allah i në bëvët besnik. Pra e para, kur të folni, më streni. E dyta, kur të premtoni, që ndroni në bes. E treta, kur të jipët një emanet me erujt, rune emanetin, u bon tri. E katërta, rruni gjymtyrët organet e juja. Sa organe ka njëri? Qka rrunë? Ruhët syni prej shqyqimit në haram. Veshi prej dëgjimit haram. Gjuha prej të folit haram. Dora prej prekujes haram. Koma prej ecjes në haram. Edhe organi gjenital prej kryrjes haramit. A pejgamberi pikrisht e ka theksua wahfadhu furujakum, rune organin gjenital, nderin e juj. Se me një popull që thehet nderi, morali, në muzi, sjet popull ati. Ati është në Allah në rëjtë gjuna me jetu me ta. A jetohet njeri me një shëqëri kurvar kur janë. A jetohet. O konë para luftës se marë mentë në programët televizive të sërbë, o konë një program që është duke ka pasem një koqe koga. E kom këshyrë një dyherë, koqe koga. Që shumaj ke kjo program, kush unë e shqip, unë shqip në ryshe e për këthej. Kush kuj kam im shqip. Që shëkon kjo program, i bishin 2-3 veta, 5-6 vetë, mashkë dhe femna, kush më kanë, rastësisht po qëllon me martua, a maj vjetar, a maj rria, qush atë e kësë karën si, i bike hisë e dikuj me do pytja në kënina, edhe aj më shku pa pas kur zhon atë femna, në asë femna mashkullin, më shku një avdit në ditë. E javash, javash edhe shqiptarve, për në lakmohët kjo e zezë, që kanë fillua për i tham njeri të una ke martua djallina, ose ti a ke martua vajzena, jo, se kena martua, po e ka një shoqe, janë po bashkjetojt. A, ku po bashkjetojt? Në pleme? Ku po bashkjetojt? Nahor? Ku e jo bashkjetis? Ti lejoj shmotra jote me bashkjetu me një mashkull dikonda? Ha? Po unë e valla lejoj, se edhe unë e qashtu për jetaj me një motër të që tërkuj. A, si të përzihet që kjo më nërmesan,
faqe azezë bon këtë popull dhe në këtë kom. Allah i arrujt nderin dhe moralin në muzin e karakterin, se katër gjona janë, marin men, katër sende janë me të cilat jetojmë për to, jetojmë për din të Allahut një, por jetën tonë dy, për moralin tre, edhe për pasënin katër. Kush vrahët nemën të Allahut në këto, në luft kundër dëshmonit, qëto katëra nëse i ka për mimbroj, është shahid. Mos harroni ku është shahid, ha? Dëshmor ku është. Jo dëshmor ku jave politika, filoni dëshmor e falloni dëshmor. Ashtu, nëse kemi kështu fejtë tonë, në kemi Allahu ku e prenan dëshmor. Se të shahid, shahidet i ipët në gjenet, që ka asë kujt nuk i ipët. E katërta, e pesta, është në mesin e qatune që i përmendëm, runi sytë e juj, organin e sytë. E tash qysh më rujt, ju vetë pëjshik një vetë ku pëjetojmë, në qëtë mesë, shka pëhec para teje, shka pëhec mas teje. Ti si më struhë është i veshë dhe të më, Ti veshë është dhe më dalë më nejtë që ti. Që kalëzaj një të qëditës me për fundë. Ishim të ndërtu që të gjamin 2005. Që gjamin ndërtu 2005 në 2006 në qelë e rejë. E në fund 2005, erët miftiu, ne internava me pashë që kemi bo, atëherve që këshim qitë kupollën të madhën. Betoni, punën e egrë këtë, punën e vrashtë që për e thejmë ndërtim të ri. Objekti pi poshtë të dërin alë, nuk o i vogël. O, e përrim që ti, e këtu po kalon shumë kjo rruga. Tha po thejnë për ty, tash miftiu për më thëtë mu, tha po thejnë për ty, tha gjithë ditë të puna rrisët dhe gjamia. Tha ti përrike, ma këtu paske shumë që për eckën. A kuptuat? Pra ne i duhet më urujt. Sahabët, shok të Resulullah, qiko që ka kanë thonë? Ja Resulullah, se pejgamberi ka thonë, runu në rrugëve kur t'jetoni, kur t'jesile një rrugëve runu. Ka thonë në Resulullah, po në s'kem qare pa u takun rrugë më nejtë anë i këtina, tha jep një rrugës hakun, jep një rrugës hakun. Qëfar hak ka rruga, ja Resulullah? Ka hak, mës me këshyrë në haram. Rruga, ha, mos me këqyrë haram. E dyta, nëse paracitët një pa pastërti në rrugë, ti me e pastrua. E treta, më urdhru në rrugë të drejtë, më urdhnu në rrugë drejtë, edhe e katërta, më ndalua prej punëve të liga që mundet mu paracitë para te e në isen, më thonë, stop, më zboni punë të këqia. Shiko që pari meti në jam, ja? Me ju pyet juve që keni krye shkollë fillore, edhe keni krye shkollë të mesme, edhe keni diplomua në për fakultetet ndryshme. Po ju tham, o pash në qatë Allah që ju ka falë. A ju ka thonë kështu që si këshilla dhe kush. Unë e di që jo. Këto jenë këshillat profetiket, Muhammed Mustafas, alehi salatu e selam, për qatën që ju kam të reguë, saher, prapë e u përserisi, se në derën e gjukatës më të lartë të Washingtonit, në gjukatën më të lartë të Washingtonit, shkruar në derë, e kam me fotografi une, të lumë të bota që të ka ty o Muhammed, sa driti këdo njërzimit. Këto në Amerikë po foli, në Washington. Unë si më ka, nësë në Washington, nësë një jërë. Në bëj derën e gjukatës lartë, e kam fotën, amblema. Të lumë botë aty që të ka Muhammed sa driti këdha në këti njërzimit. Elhamdulillah që jemi ummeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Edhe e pesta, e gjashta vërtet, që duhet më urujt, është wa kuffu e idhijekum. Runi duart e juja prej krimit më të naltë vrasjes e deri te më kati më i vogël cigaren me gjujt. Ose të hangër në kërë të vazit makinen, ke hangër për të kallin ose bananen, ose usos paqeta cigareve, krek, rek, për jashta.
Unë shumë herë, kër i shokë shtu, unë ja bojnë për përmatë. Tyt! Tja ku i dhejtë shkretit, se ka me të pak shila është e. Allah i Gjelle Gjelalu hu në përmirsoft. Kështu kanë qenë këshillat e Muhamedit, kështu kanë qenë mësimet profetikit Muhamed Mustafa a.s. që ju ka thonë sahabeve, si kur ni e kalip ma sahabët një bashkëpunim. Amni ju mua që të vëmë siguroni, unë për ju siguroj juve gjenetit. Andaj në fillim ju mora shembul, doktori mua për më dhe, ami mi e ti që sigurim me mua që dhe ishi disciplinuam në këto këshilla që për t'i japë, e kur takohemi mas dy mujve, e shohim a kemi pas rezultate. Për të bohemi njëherë musliman edhe na, du të shohim mas një vjetë, dy vjetë, a do të kemi rezultate. Allahu Gjelle Gjelalu hu në dhasht rezultate neve si individ njëherë mas pari, e pas taj në dhasht rezultate në familjet tona, e isha Allahu Teala na jep rezultate edhe më gjërë në popullin ton edhe në kretë, shtetin ton, insha Allahu Teala, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, thoni astaghfirullah. Allah i na i fal gabimet neve, babalarve, gjyshve, sërgjyshve edhe këtij umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Feja jonë edhe feja para islame, se një fej ka që zoti për në gjithë njerëzimin, ajo është feja islame, një fej, një dim. Por ligji për si cilin komp ka artë nëryshë ma nëryshë. Qa jo fej është? Qëllimi saj është që të adhurohet Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Një edhe e dyta që të rahatohën njerëzimin në dynjo me to. Mu rahatuën në dynjo me to. Prandej Allahu na ka mësua lutjen shumë të madhe që në namaz kini me thonë tash kërë të faleni. Rabbena atina fi dynja hasana. O Zot, na jep në dynjo të mirat. Allahu të ka mësua qëfar me bëdë dua. Allahu për dhe të bënë që të dua e unë t'i apë ty. Rabbena atina fi dynja hasana. Vë fil akhireti hasana. Ma jep të mire në dynja se të mire në akiretit. S'na ka krijuën e në dynja për vlavrasje, për vjedhje, për masakrime, për krime, për hajdutni. Jo vëllahi, nuk jemi të krijuën për këte. Vë ma khalaktul gjinnë vë linse ila li abudur. Kam krijuën jeri unë dhe gjinnën për të adhuruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Për të qenë rob të Allahut. Po jo rob si kur që spjeguëm sot një avë, jo rob me kuptimin të robruar, të sklavruar. Ibadullah, adhurus të Allahut Gjelle Gjelalu. Na ta adhurojmë Allahun duke i kryer obligimet që ne i ka dhënë. Edhe duke e përmendur Allahun. Ja juhe lëdhina amenu dhkurullaha dhikren këthira wa sebihuhu bukretan wa asila. Hua lëdhi ju salli alejkum wa melaiketuhu li ju khrijekum mine dhulumati ilen nur wa kane bil muminin e rahima. Pra me ta jetojmë jetën, o Zot, neftë të mirat e dynjës dhe të mirat e ahiretit, edhe na shpëto ditën e gjykimit prej ndëshkimit, prej dënimit. Pse na pështu, sepse kemi gabua. Andaj Allahu Gjelle Gjelaluhu në hadithin kutsi ka thonë, nëse robi më vjen ditën e kiametit me gjunahe, ka bonë deri sa kupolla e qilit s'pjazen. Amo shirkë s'm ka bonë më hortak në adhurim, së më ka bo, kreta ja fali. Allah i na i falti, ja Rabbel Alemin. In Allah dhe me laiketa hu ju salluna ale nëbi, ja e juhe lëdhina amenu, sallu alehi, o sallimu teslima. Allahume salli ala Muhammedin, wa ala Ali Muhammed, kema sallete ala Ibrahime, wa ala Ali Ibrahim, inneke hamidu me gjit. Allahume barik ala Muhammed, wa ala Ali Muhammed, kema barikta ala Ibrahime, wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anis sahabati.